Unë mbaj mend gjyshin që ai vinte të më shikonte tek sa bëja surf në plazh. Ai kujdesej shumë për veten, vishej me kostume çdo ditë të jetës së tij. Ngrihej në mëngjes, vishej edhe nëse nuk do dilte atë ditë. Më kujtohet një herë që erdhi poshtë në plazh, ishte veshur me kostum, me këpucë dhe kapele. Na turpëroi sepse askush nuk vesh kapele në plazh dhe na thoshte: "Mos më thoni mua se çfarë duhet të bëj." Ai nuk përshtatej shumë me plazhin si unë. Unë kur jam në ujë nuk më intereson asgjë dhe nëse dallga është 30 metra, di si të jem e sigurt në ujë. Përjetoj emocione që nuk e shpjegoj dot. Kam të gërvishtura kësaj radhe, por nuk janë të rënda. Për shkak të valve të Adriatikut, unë notoja në cekësinë atë, kurse ditën në thellësi. Kam parë peshkaqen, por jo agresiv. Peshkaqenët janë të rrallë, kam kaluar ditë të mrekullueshme në oqean, dhe nëse një ditë mund të sulmohen nga një peshkaqen, unë e kalova atë çfarë doja. Delfinët më shoqëruan gjatë rrugtimit tim. Nuk kam frikra, por në fund të notit isha e raskapitur. Nisa të kisha halucinacione, ishin të frikshme, por që nuk janë të pazakonta, nisa të shikoja monstra. Në njërën anë dije që ishin halucinacione, truri im ishte në dy vende. Në fund të notit, kur po prekja shkëmbind, më thoshin noto, noto. Kisha edhe pak metra, thosha, a jeni çmendur të notoj në këtë rrsirë? Ata më thoshin, është thjesht atje, ti po ja del. Nata ishte ndritshme për shkak të shkëlqimit të hënës dhe unë fiksova disa momente gjatë notit. I thash skuadrës time që do ta përfundoj këtë sot. Kishte momente gjatë sfidës që ja përsërisja vetes këtë. Nëse nuk doja dilja edhe këtë herë që me shumë mundësi nuk do mundja të kisha një rast të tretë, mendoja akt të ujëra shqiptare. Gjithmonë kishte pjesë të vështira në ujë, por mendoja kam 1 kilometër për të bërë, kam 10 kilometra për të bërë. Jam në formë super të mirë, është në rregull dhe unë do vazhdoj ta përfundoj rrugtimin tim. Në fund të notit, kur pa shkëmbind, dallgët më shtynin. Unë isha shumë e dobët dhe më thoshin ke edhe 3 metra për të bërë, ke 2 metra dhe ja dole. Po përpiqesha në mënyrë të dëshpëruar që të deportoja dhe kur isha në metrat të fundit, thjesht futa kokën në ujë dhe notova sa më shpejt që munda. Në atë pikë thash: "O Zot, unë mund ta prek tokën." Kur mburrita aty, përqafova një pjesë të shkëmbimeve dhe qëndrova aty për disa momente. Sfida ime e radhës është se duhet jem njëri i parë që noton në dy kanale. Jam koshiente që mund ta bëj. Asnjëra prej tyre s'mund të jetë më shumë se 90 kilometra. Gjithashtu një sfidë tjetër është kalimi i 7 kanaleve për 2 muaj. Gjatë këtyre javëve dua të vlerësoj se kjo ishte një histori e mrekullueshme shpresë. Më kujtohet gjyshi im kur ishte gjallë dhe më dërgonte në plazh. Ai nuk e kishte imagjinuar se pas disa dekadash, unë, ajo vajza në plazh, do të isha këtu në Vlorë dhe do të arrija këtë sfidë dhe Shqipëria do më mbështeste dhe do doja që gjyshi im të ishte dhe ta shikonte gjithë këtë. Ai do ndjente gëzim pa masë.